Unë do të kisha dajtë në dy pjesë do të thotë këtë përgjigje. Edhe që do të thotë të mos keq kuptohet. Është drejtpërdrejt e ndaluar me haram që vajza apo djali i cili nuk është i fejum, i cili nuk është i martum, mu dashurun dikant tjetër. Do të thotë për shkak se gjithë kjo është si pasoj e shikimit në haram. Si pasoj dhe tët e mos përcjedhës regullave të martesës që janë përcaktume me shëriat. Por nga në tjetër, aspak nuk është haram, aspak nuk është endalume, që buri me do shumë grun e vetë, apo gruje me do shtej për burin e vetë. Edhe kësilloj dhe të dashurie përmendet sunetin e Muhammedi s.a.s. përmendet e sahabët, dhe sa shumë janë dash sahabët me sahabiket me zvete. Dhe me thonën, sa që me të vërtet kur të marrësh të lezojsh për dashurin që i kam pas ata me zvete thu kjo dashurie janë sot qenë ka falc në nuk i dojshmi do më thonë apo qenë ka do më thonë vetëm aktrim, diçka jo reale por me të vërtet dashurin që i kam pas ata me zvete dhe të sene paramendante dhe ta përmende vetëm rastën e Ummu Selemes me Ebu Seleme që përmende do më thonë në disa tregime që rëfejnë dhe të fragmente nga jeta e sahabëve. Ummu Seleme ka qenë do më thonë gru bërnesh. Me të vërtet ka qenë bërnesh, atë shumë bërnesh, sa që gjatë emigrimit prej në Mekës për në Medine, do më thonë buri i vetë ka mbejt, ajo ka korë sukses që të emigroje në Mekë, në Medine. Dhe thotë, ajo ka ardhë në Medine, a buri i vetë ka mbejt në Mekë. Edhe do thotë, është shumë është përmalu për burin e vetë. Mirë, Allah Azogjel pas një kohë shumë të shkurt dhe mundëson që ato përsëri mu bo bashk. Edhe pas një kohë shkurt ndron njetë buri vetë, Ebu Seleme. Ndron njetë, do më thonën, Ebu Seleme. Edhe që ka ndodhën? Gjali vetë i cili e ka pas emnin, do më thonën, Seleme, thut që do thotë duke hik prej Mekës në Medine, duke krej me njonë, mushrik me njonë kjo, thu që një kraje kam pëkut. Ama kryesora s'ka leju që e vladi vetë me mbet në mesën e mushrikve. O shkon gjendje, dhe më thonë loqken e zemrës vetë. Dhe të me donë dy pjesë, ama mos me lonë në shek. Mos me lonë në kofër. Kjo është edhe një mesaj qeter, dhe më thonë për rëndësin dhe kujdesin e math, që du të me pas nona nda e vladit të vetë, dhe e para dhe kryesore e tire du të me qenë qka, që e vladit vetë dhe të tja mësoj besimin akide në shëndosh. Mirë. Pas një kohë shumë shkurt të ndron njëtë Ebu Seleme. Ummu Seleme, du më thonën shumë mërzitet, shumë piklot, sa që kitë Medinja e mërvesht e Ummu Seleme shumë mahzun është. Edhe, kur e ledzon Ummu Seleme, duan e pengameri s.a.s. Allahumme e gjurën li fi musibet i hadhihi, u e khluf li khajre minha, e ka ledzu këtë duan më dëshishë s'ka qenë e bindur, pse nga dashuria e madhe që e ka pas ndaj Ebu Selemes. Shiqoni duaja çka është. Duaja është kjo, kur muslimanët i ndodhin në një fatkeqësi e bën këtë dua, thotë o Zot, shpërblejëm për këtë fatkeqësi që e pata. Jepëm shpërblim për fatkeqësinë që e pata sepse unë bëna durim si musliman. Edhe çka thotë? Thotë o Zot, këtë të keqe më zaventso me diçka më të mirë. E Ummu Seleme kur e ka bëu këtë dua, ka thonë unë me të vërtetë vdekja e Ebu Selemes ke sprov ama s'ka ma të mirë se Ebu Seleme s'ka kush ma zavëndëson Ebu Seleme dhënë nga dashuria e madhe që e ka pas ndaj Ebu Selemes ndaj burit të vet pas një kohë e shkurt Ummu Selemes i qënë mësit Omerin radhiallahu anhu disa sahab para ti gjithi refuzon Ebu Seleme ma i mire, ma lepotoni, ma i dashuri për te ka që s'ka pas kush e zavëndëson Ebu Seleme. Dheri sa i qonë mësit edhe Omeri Radovanhu. Dhe më tonë, Omeri Radovanhu ka qenë njëri me renomen atë kohë, dhe thotë. Ka qenë, dhe më tonë, zvezda në mesin e sahabëve. Maj dashri, maj respektumi, maj madhi, maj namlija dhe kështu me rrasë. Edhe Omeri në refuzan. Së është maj mirë se Ebu Seleme. Ska, ajo ka qenë dashurume, taj. Shume ka dashtë. Mas Omerit i qonë mësit Ebu Bekri Radovanhu. Edhe Ebu Bekrin e refuzon. Para më ndonë, edhe Ebu Bekrin e refuzon.
që ndoshta kanë pas, do thotë, ka pas gra cilët kanë ndru me qenë bashortet e Bubekrit. Por me gjithat i ka refuzu. Edhe Bubekrin refuzon. E dikur më vonë, i qonë mësit pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Edhe e natyrisht se para kësaj ftese, dorëzohat. Pse? Pse Allahu azza wa xal sprovën e Buselemes ja ka zavendësu me diçka shumë më të madhe, që mu bo gruja e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam nona e ketë muslimanëve deri në ditën e gjykimit. Atëherë Museleme e kupton realitetin e duat që e ka bo atëherë, cëtën s'ka mujtë me kuptu në atë kohë. S'ka mujtë me kuptu se me vdekin e Buselemes ka marrë diçka më e mirë se sa ajo sprovë. E Allahu azza wa xal e Buselemen ja zavendësoi me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, edhe natyrisht që pat jetë lumtur e të mirë, do të thotë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Kjo është e shkurt që të atë sa mujta normal.